E mos dorë, ka shku 170.000, sa ka shku ajo makina? Se sa sha në burrika, se mos edhe ti të më nxjerr prej vetes si ai plaku më tut. Jo, mos shaj, mos shaj, ne që bëjmë, sot kam dalë nga rruga zotit. Mos dil, mos dil nga rruga zotit. Ka lëku. Unë i në të bëjmë një muhabet, or burr. Një herë shavën prej vetë dhe një herë më nxorrën. Ja, sa majtë më vete. Pa vajza pjesë sami të të regjistru. Kështë ta uli opinionin. Po, bro, i shkreti. Ja uli vetin, nxorri vajzën e vetë, mu që më bani. O, shok, këto dunë si e si me ta nxi fytyrën, më, por me të ra, kështë, ja kupton morali. Mama, pianet. E, o çuna, jam të dalë, unë rrini ka Eli, ju rritë zoti, i ka ose bot neta për sonde, Gjona nesër me kismet. Kaloni ka Eli se ka muhabet. Pianec, që ke një pianec, ku ta? Jo, shoku jem, kjo nuk shajti kanë marrë. Oh, Jo, ma sa shoku. Shaj fare non. Këtë vari karsin që e kam. Sha mu më ba, edhe më pasaj kam shok fare i karsin. Ma shumë si jetë ky rob të modh, ma 14 qarë, rrjet, pi birra, shko të u kap me njerëz, më fytën fit. ik, ik, ik. Më rrjedha, më ka sha vit me vete. Ika, hajt, hajt, natën, ato çuna, ika, hajt. Ika, kaloni ka Eli, natën, ju rritë zoti. Pa njerëz. O Tavlan, do bë blok, si të kam, o. Dibra madhe për shëndetje. Ai në Angli, të ecë, të ecë minutat janë, tik, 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 tik. Veç kur t'i nalën. Plaku, ka puna plaku tash, se plaku atë shumë i vjen dha 300 e sa mi dollar, e kena bloku, nuk i ka ecë, hajnia, në GoFund, edhe tash plaku e ka myt internetin me meme, jo Eli, jo aj, jo kë, me munu me harru pranverën, atë eskortën që e ka të vetën, për lek, këte i fut me hap GoFunde, këte e shet, ja shet aty në për Arabi, aty në princave që janë këta, jo shet njerëzve që i njef kë, me lek të madh, ja u qënë kështu paket. Pranverën, do shoqet pranverës, motrën. Kurse ata vajzat që i rëshasin, nuk i rrinë shina, hinë i shanë mrapa, ata që i ikun, i shanë. Po s'punon ai me Viagra s'pa Viagra, po i ka për lekaj, e i hapet kot. Një kompjuter letër në përdur, i gjeni gjanat ma mirë se unë. Shikojni plakun se e ka atë dashurin e vjetër e ka në Dubai, edhe këta vetëm marrin femra nga Shqipëria, nga Kosova, edhe i shesin. Varet se qa ju bajnë edhe presione familjare, vrasin vllahën e babën e nanën e këtë atë po banë gja, i marrin i rekrutojnë, bajnë orgjina, gjana, edhe kështu i bën milionat, se i bën milionat me sheika, i, jo qënë, a një gjut ju, o spaku, shikoni plakun e për Arab, gjithë ato vite, pastaj ka maru se aja pjesa nuk zgjat shumë ajo shitja, lodhën njerëz edhe ka fut nga ona tjetër të vja GoFunde, të e bë si të smur. Aja s'ka qenë e smur kurrë, edhe lera të Dubajt i ka falso, çdo gjë falso. Tani ka bë ky. Ardit Koçi, na si bojmë këto gjana, Ardit. Shif mos ta kanë ba ty në kun një shtëpi, se na nuk bajmë, nuk merrna me këto gjana, na. Me rëqoja motrën Samit, o ti, se ta rregullon, si këto tjerat. O ta lën djali, mirë vë. Ma bani pini këtë Tavlandi, mi bani krejt follow ti ta lën Bajraliu ti tu. Këngëtari ma i pa pam. Që vjen e kënon në zonë, sa herë don i ka qefi. King djall. Qa roli ka ajo? Roli pra është se zonjusha, gjenë zonjushat e tjera, ja qojnë zotris, zotria i përpunon, i shet nëpër njerëz tjerë, nëpër milionera. Kjo është, në fund, kur si do flas. Do hy çdo ditë do degjeneroj kështu, me të parë me të mramë. Po dil edhe fol të vërtetën. Mos u trem, se në qoftë se tremesh nga shteti shqiptar, ka shtete tjera nëpër botë që të mbrojnë. Del edhe kthej lek mrapa, se nuk ke për t'i gëzu ato lek, as ti as ai majmun. Se të pritëm, sa kohë do me të prit ma, do me të prit ma. Ku i ke analizat? Ku i ke letrat e Semit që të mori Semi? Ku i ke, nxirrni? Ky legeni si thot ka desh Eli me e vjedhe, me e rrafe, me i ba me i kthy. Ku i keni letrat, o legen, nxirri? Po më Berlin, pse jo? Të kam pas në punë ty, deri tash ti çoj 500 euro ty, pse jo? Ik se ti çon Semi me sha njerëz. Shkruaj ati në privat, du me sha Elin ti çonaj 500 euro, mos tanin. Nuk i çoj lekujën. Dilni mi nxirrni letrat. O njerëz, si jeni këtu, 1000 sa veta. O njerëz, se e shifni për ditat e njeri të fol, të shpif, të rrejt. A keni mundësi, o vlla, 1000 veta me i shkru, me i thanë, o zotri, zotri, o pusht, se sa zotri ai, o palaço, nxirri letrat, mos rri të bë gam, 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 kot aty, mos rri të thanë, erdha këtu, shkova atje, hajde këtu, hajde atje, shkrujni, vlla, njerëz, shkruj, thujni, ik takoj, o vlla, burrin e botës, ai e gangster, ai i fort. Shkrujeni o, thujni, o, se pse një gjoni, ik o shok mos ma ço live-in mo, o grupi, ik ore, o. Me 7, 7, 7, të falet mira paç. Të rujtë zoti, thuj. Shijaku, respekt e va. O ele është i pabes më tufi. Qaj pabes, o vlla, një gjoni mu mos u rreni, o mos u rreni mas ti njeri, o vlla, është njeri kot. O vlla, më kupton është njeri kot. Mos u rreni, mos u gënjeni, mos e njekni ma këtë njeri. Mos e njekni ma hiq, hyni kur të hyni në live, futuni dhe tregojeni, plaseni në fytyrë, që jam të fol. Më tha ke burr më ardh, shifni memit i keni aty. Më tha ke burr, a je burr tha më ardh në Europë, i thash për 3 ditë vi në Europë, i erdha në Europë. Më tha je burr më ardh në Zvicër, i shkova në Zvicër. A je burr më ardh në Milano, i shkova në Milano. A je burr ku? Don Gjermani, she ku jam. Sa s'ka një orë gjysë që kam arrit jam Frankfurt prap. Nesër do dalë gjitha ne. Sa kam ardhë me pushu, hajtë, thash, po hy se u acarova pak me memet e atij. Se se kisha në plan mu. Ai nuk është burr, mos e njekni, o njerëz, ai është vetëm fjalë e rren ka, vetëm fjalë e rren, nuk ka burrni, s'ka besë, s'ka, ai s'është i zoti me ba si gjo. Shkon i futet do Bajl pa rupi telefon, o shoko, lere rahat se jam filani, unë ik pjellë sam si filani, mu rru mu kush je ti. Pa het mbajmë, se s'bë dikush telefon për te. Rrinë më qënë mu të ka qu të fala nga burgu i Fierit, kanë qu fala nga burgu i Lushnjes. Pa i ka, i ka shok kush je ti, se s'po të qojnë të fala ty njerëzit nga unë, a kujton se s'njoh unë njerëz? Burgje jashtë burgjeve, në gjithë Europën, në gjithë botën. Atë po i them, mos e njekni këtë njeri. Është njeri i poshtë, është njeri i degenerum. Është njeri më ka sha, nuk më ka lanë gja pa sha derisa më ka nxjerr prej vetit me e sha unë mra. Jam live o boj, po prit një herë. Mezi nuk priti me qu me nxjerr. O, të kënë bo blok. Me çfarë, ma qa, se dini moderatorëve që. Shkruj edhe herë, me çfarë emrit. Kush i bani blok bojks, më ba. Qa këta si, mos bani blok që kot, më ba, njerëzve që nuk shajnë. Kingu, po. Zhbllokune o bojk. Hajde Kingu, hajde. Hajde futu i të në live herë, mi trego pak i herë këti Semi Majmunit si na qojnë fjalë nga burgjet. Hajde thuj kalo pak herë, thuj kalo gja jonë, thuj. Hajde të tregojmë herë, thuj se. Den me na ba me fol kë, me gangstera, me. Dhe e thash. Hajde herë futu herë i të, mi trego pak o bojk se. Po i ka vim na. Sa trem na. Normal se me i qu fjallë ata, me qu fjallë ty ato të mitë nga burgu, të s'futesh në live më, mërë Semi, ba me qu fjallë në ta që i kam unë në vërburgje. Hini shifi pak YouTube-at e gjanat se. Po na nuk ecim në emra tjerëve, ecim në emra në krah tonë. Që? Na u banën çunat e lagjës me nerva, mos i bëni blok më vëlla, se janë edhe pak si shumë këta. A erdhe, o boj, më shkruj a ke ardhë. A ma keni, a keni unblock atë Kingun? Po më në qafa prej avionit. O, po, po. Kështu është puna këtij plakut matuf se na ka lodh, na ka lodh, s'ka njërë, s'mundet njëri me hynë me pa i gjo. Vetëm atë të rrajt të shpif. Klajdi, Klajdi, na çmend me Klajdin, o vlla, Klajdi është, a dini ju kush është Klajdi? A ka mund nivel mu marr me Klajda është? A dini kush është Klajdi? O, Klajdin e rrahin për ditë. Sa herë del prej shtëpi dhe rrahin njerëzit. Mu marrën me atë tash. Klajdi është shoku i Samit, niveli, karakteri, niveli i Samit. Sami ja çon 2000 euro, ja pagun makinën me qera, Klajdi shan. Në u marrën me atë tash. A merret burri me Klajdin, Klajdin e rrahin sa herë del në rrugë. Sa herë del prej shtëpiet e tunin. O bojk, hajde futu herë, hajde. Hajde herë bojk, hajde se na kanë shu fjalë prej burgut, del me na arë në lagje. Të kërkon Mojsi, hajde më thuj Mojsis këtu. S'di me shku. Të këta kujtojnë se edhe unë, këta kujtojnë se unë e fus Mojsin, jo me sha, jo këtë jotë. Pra në, thot, prit. Kingo. Oh, kush jeni? Sha u ba, më vlla, kush i futi ta njerëz ti, o shok? Jo, Grita, mirë mrama. Mirë mrama, sëkëll, e sëkëll. Bojka, mirë mrama, Eli, mirë mrama. O boj, Ramazan, që bane? na kanë shu, do shu nga burgu i Fierit dhe më në arë lagje. Vjeni, vjeni. Vjeni, vjeni. Bashkërshit. Ku e o zemra? Që ka lutë që bane? Ne, Bojka, unë hina për qef veç. Mirë se të vinë, rëptë. Ha? Problemi me hin hin bëhalli adel. Ja dhe pra, të isha të thanë edhe unë. E kush ma futi blok mu parë, rëptë? Rëp si di, e. Unë bilet bëra komente do të qesha. Po pra nga që tha Eli, tha na kanë qu fjalë dhe marrë, tha në lagje, edhe unë thash, mirë se, apo ai i fort marrë dhe aty, po ma futën blok. Na, kanë ba pa dashje, nështë. Po e di më, më, pa dhe letë. E bo, si ka lutë. Mirë, po, mirë. Bojk që thojnë. Qa do i deshe, më? Jena mirë e këna bolle do na prap. E rëp mërë bujk, as ka rrim në zvin. Jo në Shkodër, po kërkun. Eli pa dashjet pas ka bo blok. Vazhdo, jo. Nga do se s'prish puna, halli letë. A, Shto më të bëj, kështu. Kam nejtë sot me kim që në rëp. I thasha se pse s'ka lë dikush me t'i hedhë syt, i thash i bre. Po ku është atë të mërë bujk? E rrotullu kë hekin tavolinë. Rëp. Ah, hajtë se ta pushina këta ditë. Po, 99% po, se i që kishte i punë këne. 99% ka lejma ne. Po. Që ke bërë, Jason? E që bëj kësa, po isha pak bugash. Ajtë mu më ngesh nash. E që më bëri të në mos i fut stres veti me i da që e bëjnë komente kështu pa lidhe. Kurse aty në të fort veç ju rëpt. Se të butit e doptit s'ke që i bën, sa është i dopt. S'ke që i bën ma poshtë. Me të fortin, se të butin është i mytun. Si thuti së kënë? Po bëjnë veç gam gam mas telefonit, se kja puna. Faktikisht- Ne qenë si të le, nuk të hanë rëpt. Ka fillu plazhi ka prekali. Ka vazhdo i fije. Gën, shteti nënë e modhe, nga raporti me drita, me drita azi. I ka, ju rritë zoti. Bojk I ka natën zafina, bojka. flasim, ciao. Pasim telefonin. po. Ciao Jo, natën ta drejt bove zotit. se e pyeta bish tri herë, thash se fitova e nënë e motër. I thash edhe herë a kam fituar ti. Nuk më besu nënë e motër atë zio. Dhe minutë fundit tha avokati, do të morin në federal shteti dhe nuk lejon. Kur tha, dismiss atë zia, mrat fiktë. Nuk jam mirë nënë e motër. Nuk jam mirë atë zia. Faleminderit shumë atje në paruvi herë se më ke nxjerr, e kam Urime, o, më si urime, respekte. Isha ngel në burg masiv bota nënën në zia, mos me pa mojë që që është e mi pa njek vetë provat, se ti e di këta detektiva duhen 200.000 dollar për mi paguajt për me njek qeshtën. I kam njek vetë, i kam gjetë këtë provat, gjitha vetë atë zia, e i modhi krish si për ti që më zore, që ata se më kanë lejmëru policin, do më shofin qekun kur të ma bin ke xhepi. Rë, qekun në zirë. Jo, planin ta kanë pas bërë bukur, po si u ecë. Ha? Zia motën dy, kisha dy misdemeanors, ka 6 vjet, 12 vjet, 3 2 felony-n ka 6 vjet, 12, 3 misdemeanors ka 2 vjet, 21 vjet burg atë zia. Rëpt. Rëpt e motën, me më hik truni krejt atë zia, me dek në burg. Di, e di. E, ma i mësë se gjita, ma i mësë se gjita. E, ma i mësë se gjita, se keni dal meme, ka më u denu Mojsia. Qa të bësh tanën?